Aktori I njohur I skenës shqiptare Guljem Radoja ndodhet në gjendje të rënduar shëndetësore në reanimacionin e spitalit të Durrësit. Aktori është infektuar prej ditësh nga koronavirusi dhe ndodhet në reanimacionin e spitalit të qytetit në gjendje të rënduar shëndetësore. Për rastin ka reaguar edhe skenografi I njohur Bashkim Zahaj, I cili bën apel që shteti të ndërhyj për një mjekim më të specializuar jashtë vendit. Mësoj se Guljelmi, aktori joni dashur, që nga rëndë në spitalin e Durrësit nga Covid. Shteti Shqiptari detyrohet këti aktori për një shërbim më të specializuar jashtë shtetit. Uroj të rezistosh e të fitosh, Guljem. Shkruan ai. Guljem Radoja në kinematografi ka luajtur më shumë se 30 role. Roli I tij I parë ishte ai inxhinieri të pyjeve në filmin Gjurma 1970. Të tjera si roli tenente Aleko Gurabardhit në filmin Në fillim të verës, roli Stefan Bardhit në filmin Mësojntorja e të tjerë. Për meritat e tij artistike, Guljem Radoja është nderuar me titullin Artisti Merituar.